Përshëndetje, përshëndetje, mirë se gjithë të gjithëve. Do të kemi sot të ftuar në studio dy motra, në fakt motra më e madhe, është një personazh shumë i njohur, televiziv, ajo është një prezantuese, aktore, e kemi parë në disa filma të ndryshëm, në seriale gjithashtu, dhe vjen sot të shoqëruar ose më saktë na prezanton motrën e saj më të vogël, 5 vite më të vogël. E madhja është e bukur, sigurisht edhe vogla, s'mund të ishte ndryshe. Të dyja të bukura, motra shumë të lidhura me njëra tjetrën, që i bashkon pasioni për modelingun, për të bukurën, kështu që do të rrëfejnë pas pak për marrëdhënien e tyre edhe për gjitha këto pasione që ndajnë së bashku. Kështu që pa humbur kohë, le t'i presim në studio. Eva Murati dhe Doris Murati. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Njëra më e bukur se tjetra, të dyja motra të bukura, Eva dhe Doris. Doris 5 vjet më e vogël. Është e parë Doris që ti Po, kjo shfaqesh është në ekran apo daljeri jo? e parë televizive, dhe prandaj mbas emocionet mund të duken pak, por do ta përballoj. Po, me siguri motra do të ke dhënë një këshill përpara se të dilni. Çfarë i ke thënë për shembull Eva, që çfarë duhet të ketë Të kujdes kur të do dalë? Të ishte e qetë, të merrte frymë mirë, të mendohesh para se të fliste, po në përgjithësi të jetë vetvetja, këtë ja them gjatë gjithë kohës. Po. Se mendoj që është një këshill e vyer për çfarëdo lloj rasti. Është e vërtetë. Po dhe ajo të mbushesh mirë me frymë përpara se dalësh, edhe ajo relakson, të qetëson edhe të bën më të sigurt, kështu që ke kohë të bësh një frymëmarrje tjetër derisa të ulemi aty. Ulemi me Evën dhe me Doris, dy motrat tona të cilat për herë të parë. Eva, të kemi parë gjithmonë ty vetëm, ti në përgjithësi shumë pak, vetëm kur gërmojnë gazetarët të për jetën tënde private, shumë e kufizuar, por këtë herë deshe që të vish me motrën. Është Doris gjithashtu e pasionuar pas televizionit si ty? Dori nuk është ndoshta pasionuar mbas televizionit, megjithatë e pëlqen këtë pjesën sociale. Besoj se në ditët e sotme të gjithë kanë një hapësirë sociale në rrjetet virtuale për të folur. Media të tyre personale. Kështu që pse jo këtë herë me motrën ishte goxha mirë. Po un do qëndroje heshtur ndoshta shumë, sa do flasi Dori më shumë. Ja, kamera ju shikon të dyjave, her portretin e njërës, her portretin e tjetrës. Vërtet të dyja motrat shumë të bukura, ne do të nisim me një kolazh që kemi realizuar me fotot tuaja. Le ta shohim Eva dhe Dori. Dori po i thret shkurt apo jo? Dori si Dori. Eva dhe Dori së bashku. Të lidhura shumë duke është nga foto, të që të vogla aty të përqafuara me njëra tjetrën, gjithmonë në foto, edhe tani të rritura. Si është raporti juaj, si është marrëdhënia juaj sot? Gjithmonë kemi qenë shumë të lidhura, me të vërtetë në qenë fëmijëri, ndoshta në vegjëli fare, isha pas, ndoshta më e dhënë bas vlajt, edhe fëmija më i vogël, kemi dhe një vla më të vogël, po, edhe unë vetë nga natyra kam qenë shumë çapkëne, nuk më pëlqenin ndoshta shumë lojrat me kukulla ose me Barbie që ishte më shumë Dori gjithmonë ka qenë shumë zonjush, ja gjithë kohës, në kohë që unë isha pak më çamarroke, më sportive, po absolutisht me kalimin e kohës Doris është my number one, do më thë numër njëshi për mua, sepse më gjendet gjithmonë pranë, gjithmonë marë mendimin e saj për çfarë do lloj gjëje, cilën do dilem që të kemë, qoftë edhe nga më thjeshtë atë si për veshjet, për çfarë do lloj gjëje e marë mendimin e tore, sepse vërtet shumë i besoj shumë atë. Kështu që Dori ju i bjet mos keni shoqë të ngushta. Ëh, jo, ne kaq të lidhura me njëra tjetrën. Që jemi miket më të mirat njëra tjetrës, gjithë sekretet i mbajmë ndaj bashkë.
këshillat gjithmonë ja japim njëra tjetrës dhe prandaj e kemi ndër këtë raportin shumë të ngushtë. Jemi shumë të lidhura vërtet. E 5 vite kaq të rritura tani në këtë moshë që jeni ju s'ndjen më fare. Tani nuk ndjen më fare. Quhet fare si diferencë. Më përpara më dukej shumë, më dukej shumë diferencë. Madje kur kam qenë diku nga klasa e 7 e 8, kisha motrën e një shoqes time që ajo gjithmonë na ndihmonte me gjëra të ndryshme, na bënte zaf në një farë mënyrë për këto gjëra edhe nuk e di, domethënë ajo e kishim kështu si pikë referimi. Edhe gjithmonë thoja, po kjo si merret me neve, se ne jemi të vogla. Ndërkohë që tani për shkakun që jemi me ka kaluar një farë kohe, absolutisht që nuk ndihet fare diferenca dhe e kam mikën time më të besuar, s'bëhet fjalë. Dori ndërkohë studion për mjeksi. Unë jam studente në vitin e parë për mjekësi. Kjo është edhe rruga e babait të tij, edhe ai tërkohës më suporton shumë. Kështu që ke zgjedhur se ishte babai yt mjek apo se të pëlqen vërtet të jesh mjek. Ai në fakt ka qenë inspirimi im i parë. Megjithatë është një dëshirë ime shumë e madhe, raporti i parë ndërmesa e njerëzve në vitin e parë. Dhe prandaj kam vendosur që ky të jetë dhe profesioni im në të ardhmen. Dhe cili do të jetë specializimi që do të marr, sepse kalon këto 5 vite të para të studimeve, pastaj duhet të zgjedhësh. Patjetër. Unë mendoj që është shumë shpejt për të folur, prandaj le t'ja lëm kohës që të vendosi. Po nuk ke ndonjë preferencë të ndën tani për shkak? Preferencat janë të shumta, por gjithsesi mendoj që është më mirë të vendosim kur të jemi më të pjekur dhe më të sigurt. E ka një preferencë, po s'po e bëjmë, nuk po e bëjmë publike. Jo, ndjeja është i puna jote, vetë të ngjan shumë në këtë drejtim që nuk do të thot asgjë për cilën ndoshta mund të pendohet më pas. Është vërtet. Është shumë saktë, ti thot gjërat vetëm kur është shumë e sigurt. Këtë e ka nga ty. Se edhe ti e ke shumë të theksuar këtë pjesë, është shumë e saktë shumë gjërat e tua dhe nuk dua, domethënë të flas ndoshta për diçka që mund të pendohem. Gjithmonë kam thënë, mëson nga gabimet e të tjerëve, mos mëson nga gabimet e tua, kështu që edhe Dori në këtë rast më mirë të mëson nga ndonjë gabim ose nga ndonjë fjalë që unë kam thënë pak më shpejt se duhet diku që shumë të ralla, shumë të ralla, e vërtet, e vërtet. Pa mund asnjë. E vërtet. Megjithatë, për pjesën e mjekësisë jam shumë e lumtur që Dori e vazhdoi këtë rrugë se në familjen tonë, domethënë, na dukesh në një herë në mënyrën se si jemi rritur sikur mjekësia ishte vetmja gjë që ekzistonte në botë, domethënë. Presioni nga mami dhe babi ka qenë shumë i madh, kështu që Dori shqyrë kishte dëshirën, e donte, dëshironte vërtet, ndryshe nga unë që kisha një pasion tjetër në jetën time. Edhe me ty është provuar që të tentosh për mjekësi? Absolutisht po, absolutisht po. Madje, domethënë deri në momentet e fundit, mbasi kam mbaruar provimet e maturës, që kapa të 6300 pikëshin ka qenë mjekësia atëherë kur limiti i pikëve, edhe babi e pa që nuk ishte e kotë sepse dëshirat e mia ishin komplet në një vend tjetër. Një vend tjetër e tashmë ti je personazh i ekranit, i televizionit, i kinemas, të kemi parë edhe në filma të ndryshëm. Dori ndërkohë ka pasur këtë tundim përveç faktit që ti e ke bërë zgjedhjen tënde, e ardhmja jote do të jetë me një bluzë të bardhë në shërbim të pacientëve, të njerëzve në nevojë, por ke adhuruar Evën kur e ke parë gjithkohës në ekran ose si një personazh të famshëm. Në fakt një nga këshillat më të mira që na kanë dhënë prindrit është të dallojmë primaren nga sekondaria. Unë kam zgjedhur primaren, mjekësinë dhe kam kohë edhe për të bërë gjërat e tjera, të cilat janë sekondare. Megjithatë, dua të arrij një herë këtë synim dhe pastaj të shikoj për gjërat e tjera që janë më shumë në kuadrin e një hobi sesa të diçka që unë dua ta bëj. Megjithatë modelingu të pëlqen edhe ty apo jo? Instagramin tënd, çfarë poston Instagramin tënd? Mirë është Dori me Instagramin. Se aty kuptohet shumë për personin në fakt. Në platformat online unë zakonisht shpreh mendimet e mia si çdo kush në kohën tonë dhe kam vendosur tani që të reklamoj edhe produkte të cilat mua personalisht më pëlqejnë dhe bëj bashkëpunime me kompani të cilat ofrojnë këto produkte dhe për një treg më të gjerë. Kështu që një lloj blogere je, po. Pse të mos e bësh apo jo? Një studente që ka një punë ndërkohë, gjatkohës që studion edhe punon. Edhe ky është një shembull i mirë. E ka qejf Dori këtë pjesën dhe mua më bën jashtëzakonisht përshtypje që me çdo vajzë ose me çdo shoqen time që unë mund ta nxjerr shpeshherë në Instagram, gjithmonë Dori është më e klikuar. Kështu që ka interes, domethënë gjithmonë njerëzit nuk e di e shohin, e ndjekin edhe. Ka edhe kuriozitet. Ka edhe kuriozitet pra Evës apo jo. Përveç këshillës që i dhe këtu përpara se do dilte sot në ekran në intervistën e saj të parë, cilat janë këshillat e tua në përgjithësi që i ke dhënë si motor e madhe?
Ndoshta më tepër varet për nga rasti, për nga rasti un kam gjithmonë atë që doja që të ruaja qetësinë, edhe vetes time ja them, edhe motrës ja them, edhe përpos kësaj që i vet vetja, të marrë frymë më një herë, të mendohet patjetër. Një këshill ndoshta shumë e vyer, ndoshta më e vyera që na kanë dhënë prindrit në fëmijërinë tonë është të zhvilluarit të ndjenjës empatisë, të faktit që gjithmonë vendose veten në këpucët e tjetrit. Kështu që ndoshta këtë do t'i thoja më tepër, se mendoj që kjo është ndoshta edhe gjëja që mungon më tepër në këto ditë, në botën që jetojmë. Fakti që gjithë se cili shef atë vetën e vetë, edhe jeta ndoshta që është shumë e shprenuar, gjithë se cili ka ritmin e vetë, do doja që të gjithë të mendonim pak më tepër edhe të mendonim që gjithë se cili ka një luftë të fshehtë që nuk e shohim publikisht. Kështu që të jesh gjithmonë i kujdesshëm në atë çfarë thua. I kujdesshëm ndaj tjetrit, ndaj ndjenjave të tjetrit, apo jo? Që të mos lëndosh, mos lëndosh askënd. Ose në njëherë lëndojmë njerëzit edhe pa dashje. E vërtet, e vërtet. Të lidhura me njëra tjetrën, siç edhe na rrëfyet më herët, po kush ka qenë më e përdhëlura mes jush në familje? Do ta thiva si e madhja apo ja keni lënë vllajt këtë pjesë? Ja kemi lënë vllajt. Ja kemi lënë në sektor. As nuk futemi fare në. Se ai edhe djalë, edhe fëmia i fundit, fëmia i vogël gjithmonë na e merrte kjo pjesa. Megjithatë, sigurisht para se derisa nuk ishte vllaj, absolutisht Dori, meqense fëmia i fundit, unë gjithmonë kam mbajtur rolin e rebeles në familje. Gjithmonë ajo që ngrinte zërin për gjërat e caktuara. Si gjithmonë mes motrash që shkëmbejnë veshjet e tyre me njëra tjetrën. Ka ndodhur kjo me ju, Dori? Kjo në njëherë ka qenë edhe kërkesa në një zënke. Megjithatë, rroba gjithmonë i ndajmë njëra tjetrën, jemi shumë të lidhura dhe për këtë gjë nuk kemi më probleme të paktën. Unë basi nga që kam qenë dhe më e vogël, kam qenë dhe pak më e pakujdesshme me ndonjë gjë që Eva e kishte si më të mirë. Megjithatë, tani jam gati. Çfarë ke mësuar ti nga Eva, si motra jote më e madhe? Që të jem gjithmonë vetvetja. Që ato dobësit që mbase i shikojnë në njërë t'i kthejnë ato që çfarë mua më bën të veçantë, çfarë mua më bën më të fortë. Dhe prandaj është gjithmonë inspirimi dhe frymëzimi im për çdo gjë. Po në pjesën e për shembull Instagramit tonë ti jote më e mirë. Varianti më i mirë vetë. Bëu varianti më i mirë vetë tënde, sepse gjithmonë sa herë që ti përpiqesh të kopjosh tjetrin, normalisht që ai do jetë më i mirë se ti, sepse gjithsecili kemi ato gjëra që neve na vijnë natyrshëm, na vijnë natyrshëm. Kështu që bëu varianti më i mirë vetë tënde. Kraso kur veten me tjerët. Referojm edhe një herë blogut tënd, Instagramit tënd, Instagramit edhe ty si blogere. Aty çfarë ke mësuar ti nga Eva, pra për të pasur një Instagram të suksesshëm, për të bërë një blogere, për të pasur bashkëpunime profesionale me kompani të ndryshme. Çfarë ke mësuar nga Eva? Është shumë e rëndësishme të kesh stilin tënd dhe marrëdhënia me tjerët. Gjithmonë sa herë që dikush ka një problem, të pyet për një diçka më specifike, gjithmonë duhet të jesh e gatshme që t'i ndihmosh të tjerët, t'i informosh, është shumë e rëndësishme. Megjithatë për Instagramin mendoj ndoshta më tamam, domethënë për Instagramin, mendoj që të ka qenë pak më lehtë për Dorin sepse ishte një rrugë që tashmë unë e kisha shkelur. Kështu që besoj edhe tek pozimi, tek mënyra se si duhet të menaxhosh një person që të vjen për shembull për të reklamuar një produkt, ndoshta ka qenë më e thjeshtë. Kur Eva filloi të dilte në ekran në fillim fare në fillimet e veta, për shembull si e shikoi ti, ha, të dukej çudi, e shikoi me admirim motra e madhe, po bëje famshme. Sigurisht, admirimi mendoj për motrën e madhe është gjithmonë nga motra e vogël. Megjithatë, kur ke një motër që del rregullisht në ekran, po arrin majë të suksesit, atëherë kupton vërtet që ndihesh dhe ti krenari për veten tënde që ke një shembull tillë për të marrë. Të bëhesh si ajo, e ke ndruar ndonjëherë? Ti the që e ke zgjedhur mjekësin, edhe kjo është një gjë sekondare, thua ti, po nuk i dihet, ëh, kur mos thuaj kur, nuk i dihet. Vërtet, por prap kjo nuk është arena ime. Unë kam një fushbete tjetër dhe vazhdoj të ngelem asaj. Do televizioni nuk e sheh? Jo, absolutisht. Televizioni ku ndoshta mjekësia mund të jetë tema kryesore, fusha në cilën operon? Nuk mendoj që është ajo që dua. Mendoj që në krye të detyrës aty është ajo që drejt për drejt, drejt për drejt në terren, në terren. Mjekët e terrenit. Mirë, ama ju të dyja ndani pasionin e modelingut apo jo? Me sa di unë, keni edhe një aparat fotografik profesional me të cilin i bëni foto njëra tjetrës. Pra jo vetëm modele, po edhe fotografe i bje. Po, në këtë rast, mua më... Shiko, unë kam praktikisht jam rritur në ekran, se jam futur që shumë e vogël, edhe nga që jam shumë kurioze nga natyra, më pëlqen të mësoj pak nga çdo gjë. Për shembull, më pëlqen qoftë edhe të di ta punoj me kamerën, në këtë rast me aparatin, po qoftë edhe për pjesën e montazhit, më pëlqen qoftë, më thënë, më pëlqen sepse jam kurioze. Dhe në këtë rast
kemi marrë një aparat dhe absolutisht për t'i bërë qefin njëra tjetrës në foto, me gjëra të tilla. E pikërisht ne u ngacmuam nga ky fakt dhe i xhiruam të dyja motrat përgjatë një seti fotografimi, teksa fotografojnë njëra tjetrën. Pra, pozojnë për njëra tjetrën dhe fotografojnë njëra tjetrën, shumë i këndshëm, e ndjekim. Kohën e lirë, motrat Murati e shfrytëzojnë jo vetëm për të kaluar çaste së bashku, por gjithashtu edhe për të ushtruar pasionin e tyre të përbashkët, fotografinë. Ato kanë zgjedhur të kalojnë një piknik me zgjelbërimit dhe qetësisë në liçenin artificial të Tiranës, ku nuk harojnë as aparatin fotografik, duke i bërë njëra tjetrës sete të pafundme. Neve na pëlqen çdo gjë që ka lidhje me të bukurën, kështu që i kemi marrë pak nga të gjitha, i kemi sjellë në natyrë, ushqime, libra dhe sigurisht pasionin tonë të madh, fotografinë. Kështu që gjithmonë këtë momentin e fotove e kemi për relax më tepër, përpiqemi ta shijojmë më shumë, gjejmë një lokacion të bukur dhe kënaqemi. Për Dorisin, 6 vite më e vogël, fillesat e Evës në fushën e modelingut kanë qenë frymëzim që edhe ajo të ecë në gjurmët e motrës së saj dhe ta konsideroj Evën si miken dhe të besuarën e saj më të afërt. Unë dhe Eva jemi motra shumë të lidhura dhe shpenzojmë shumë kohë me njëra tjetrën, prandaj edhe sot kemi vendosur në këtë ditë kaq të bukur, ja bëjmë qefin vetes dhe të vim këtu në këtë piknik shumë të këndshëm. Eva është shoqja ime më e mirë dhe sigurisht i tregojmë çdo gjë njëra tjetrës. Ajo është mikja në cilën unë kaloj shumicën e kohës. Që në fëmijëri ajo ka pasur shumë pasion fotografinë dhe është gjëja që më ka inspiruar dhe mua të ndjek këtë për veten time. Dhe sa herë që kemi kohë të lirë, të dyja dalim bashkë për të bërë fotografi. Mes fotosh të qeshurash dhe shumë qastesh argëtimi me njëra tjetrën, Eva dhe Doris vijojnë me fotot e tyre. Kjo më pëlqen më shumë nga gjitha. Kjo është shumë bukur. Një pas ke qarë. Sa bukur në këtë material, duke shi që binjake fare aty, të dyja shumë bukura. Po kundër shoni ju me njëra tjetërën atërë, sepse ka ishtë njash me sa duke një. Po më vinte për qeshur se kjo fjalia për shumë i paske qarë, në njerë nuk është ka që thjeshtë, në më thënë nga që ndoshta fotografojme dhe nga fotograf profesionistë dhe gjithmonë kur është një person që është i pamësuar, me gjithë të dorja ka marë shumë dorën. Do pak punë, sa të shkosht e kajo pjesa që të më pëlqej vërtet. Me gjitha të fotot të bukura kishin dalë dhe ato që pam në insert, këthejmë edhe njërë të kajo kundryshon një të dyja, sepse po duke një shumë të ngjashme gjithë kohës. Me kalimin e kohës jemi bërë dhe më të ngjashme, se shpenzojmë shumë kohë me njëra tjetërën, po besoj se Doris është shumë kohë këfort. Kur ka, nëse ja kam zili një diçka, është vullneti, ka shumë vullnet. Nëse vendos për ta bërë diçka, absolutisht përpiqet me mishë e me shpirt. Jo se unë nuk përpiqem, po është më e vendosur, absolutisht më e vendosur. Dhe ndrohet mendja në një. Rrugës. Kurse Eva nga ana tjetër është gjithmonë shumë unike, është një natyrë shumë e dashur, tërkohës të duron dashuri. Që ti sje? Në njëherë mund t'jem pak natyrë pak më eftot, nuk i jap ato përqafimet, ato puthjet, kurse Eva tërkohës të mbështet, është fansja numër një e jotja, kështu që mendoj që kjo është ajo që ndryshojmë pak me njëra tjetërën. Se them nëse nuk të ta mbështes unë që dhe më thënë e dua shumë, e kam familjen ti, e dua vërtet shumë, është një botë shumë e egrë aty jashtë, që dhe më thënë njerëzit që i duan vërtet duhet t'ja shprejmë maksimalisht dëshurinë. E vërtet. Ku do i kaloni pushimet e verës këtë vit? Në Shqipëri nuk kemi bërë as edhe një lloj plani. Di që do jenë sa më të shpejta, të paktën të mia do jenë pak më të shpejta vërtet për kohë, sepse gushti do jetë komplet i zënë me Champions League-ën, rikthehet Champions-i dhe... Pra do t'jeni gjatë gjithë kohës në transmetim në muajin gusht? Ne do t'jemi komplet gjatë kohës në transmetim. Me thënë të vërtetën, kur UEFA e dha lajmërimin që do të vendoset në gusht Champions-i, unë nuk zova, sepse tash kush e di se sa gjatë do të qëndroj kjo gjendja e karantinës, që unë të pak të do t'a kemë punën, por tani që çdo gjë u hap edhe vetëm Champions-i nuk ka nisur akoma, më vjen pak keq, me thënë të vërtetën. Megjithatë, do të jetë goxha bukur, do të jetë si një mini botror ose si europian këtë vit, padyshim, sepse do të jemi pothuajse çdo ditë në transmetim me ndeshje, ndryshe nga si bëhet Champions-i zakonisht, që është vetëm të martave dhe të mërkurave. Kështu që do të jetë gjatë gjithë gushtit edhe pjesa më e madhe e njerëzve i marrin pushimet pikërisht në atë periudhë, kështu do të kesh gjithë para televizorit, për të parë ndeshjet. Do ta shijojmë gjithë. Nga një birë përpara, siç kalohet një kampionat i vërtetë. E kam me të vërtetë me shumë emocion.
shanse, nga që u bë shkëputja shumë e madhe. Nuk e di, po më duket sikur s'kam qenë në ekran asnjëherë. E kjo tregon që e ke gjithmonë me përgjegjësi, sa herë që del duket gjithmonë si një herë e parë, apo jo? Vërtet. Janë ato emocionet e njeriu që do dal gjithmonë mirë, pa diskutim, gjithmonë në sfidë me veten. Po thoi që unë do t'i bëj pushimet, ndoshta unë veç, edhe ti veç, Dorit, apo jo, mund të ndodhë kështu? Ne nuk para e bëjmë këtë ndarjen, preferojmë t'i kalojmë pushimet bashkë, ndonjëherë dhe si familje, por këtë herë nëse Eva na shkëputet pak, edhe mund t'ia falim. Ne mund t'ia falim se do të jetë gjithë verë, gjithë gushti në Tiranë, kështu që. E qartë. Det apo mal? Det apo mal? Det. Të dyja det. Det. Të dyja det. Pa diskutim. Ndërkohë dua të kujtoj vetëm një fragment tjetër nga interpretimet e tua, po këtë herë nga familja Kuqezdi, sepse është vërtet një serial shumë komik, shumë i këndshëm, ka vërtet humor të pastër. Një projekt shumë edhe kur e kemi pasur këtu në studio. Vërtet një serial shumë i këndshëm. I bukur ky projekt me filmat, Eva. Kemi diçka të re, në një lajm të ri që mund t'japim sot? Ka qenë një projekt fakt shumë i bukur, Familja Kuqezi, serial televiziv vërtet shumë i këndshëm, unë mendoj që seriale të tilla vërtet i mungojnë në Shqipëri se dhe ka. Ka shumë humor, unë jam shirë duke qeshur kur jam futur një ditë të shikoja seritë, kishte humor pafund. Më pëlqen shumë një projekt shumë i bukur i tring edhe jam qenë shumë e kënaqur që isha pjesë me tre seri. Rolin tim edhe më ka pëlqyer vërtet shumë. Kam disa plane, po unë gjithmonë e them atë lajmin publik për projekte të reja në ditën e parë që shkel në shëzgjerim. Kur të bëhet fakti kryer. Kur të bëhet vërtet fakti kryer, sepse më ka ndodhur shpesh rëdim për tënd vërtet, jo se dua të tregohem supersticioze, sepse jam vërtet e hapur edhe përpiqem të jem sa më moderne me mendime. Por atë moment tash me siguri duhet të ketë ndodhur përpara. Më ka ndodhur vërtet që me zorë kam pritur diçka, është konfirmuar çdo gjë dhe në fund fare për arsye vërtet madhore nuk është realizuar si projekt. Gjë që më ka ardhur vërtet shumë keq, edhe gjithmonë tani e kam, kështu që ditën e parë në shëzgjerim, atëherë ja publikisht. Uroj që të kemi shpejt një lajm të tillë, është e bukur eksperjenca në film apo jo? Është vërtet shumë e bukur, edhe është absolutisht gjëja që mua më pëlqen më shumë. Televizioni është një dëshirë shumë e madhe, po ndoshta nga që këtë pjesën e aktrimit me anë të filmave e prek pak më rrallë, jo gjithmonë sepse sigurisht produksionet në Shqipëri nuk janë aq të shpeshta. Dhe prandaj e shijoj ndoshta edhe më shumë, është si ujë te pakët. Ka më shumë vlerë nga një herë. Vërtet. Jep një emocion ndryshe, pa diskutim. Thyen atë përditshmërinë, emocionet e forta që patjetër i ka edhe transmetimi. Është edhe një sfidë me vetveten sepse duhet të transformohesh. Ndërkohë që në televizion duhet të jesh vetvetja ose të jesh më përgatitur për një temë të caktuar. Është vetvetja me kohën e vërtet, e vërtet, sepse duket sikur çuditërat ose pëlqimet më ndaja po vijnë nga personazhe të çuditshëm ose të paktën besoj se unë i konsideroj të çuditshëm edhe të qenurit pak e mbyllur e qetë dhe me këmbë në tokë. Shumë nuk politikisht korrekt. Politikisht korrekt. Politikisht korrekt është do fjalë. Mirë, me provimet si vjet, si shkoi? Patëm një shkëputje sigurisht për shkak të pandemisë, megjithatë do të rifillojmë sërish dhe tër kohës kemi qenë aktiv pavarësisht në karantinë, me duke mësuar duke studiuar. Kur janë provimet? Në gusht. Në fund të gushtit fillojnë shkollën dhe më pas do të bëjmë provimet për të mbyllur semestrin të cilin u la përgjysëm. Po, dhe provimet pas sa do të jenë në fund të kësaj periudhe? Në fund të kësaj periudhe, po, dhe në tetor fillon shkolla rregullisht nëse çdo gjë shkon siç duhet. Çdo gjë shkon me këto ritme. Nuk e di atë më. Urojmë shumë që jo, edhe unë duroj shumë suksese, edhe në provime, edhe ty Eva, në sezonin e ri që edhe për ty fillon në gusht. Ju uroj më të mirat, ishte një kënaqësi që u pata në studio. Faleminderit dhe gjithmonë dy motrat. Gjithmonë kënaqësi për ju. Faleminderit, jeni të mirëpritura. Ne kemi publicitet akoma pas pak.